Dhe ashtu siç e përmendi dhe zonja Gusha, ne kemi një antenë të Aleancës Franceze këtu në Pogradec dhe do donim që të jepnim një përdorim vërtet fuqishëm. Zonja ambasadore, Partia Demokratike është dakordsuar për hapjen e listave, por është pro aleancave parazgjedhore. Nga ana tjetër, Partia Socialiste kërkon të mos ketë aleanca parazgjedhore, por me lista të hapura. A keni një koment? Vous vous doutez bien que je n'ai pas de commentaires. Vous êtes toujours, vous me posez toujours des questions très incisives. Je vous connais maintenant. Ashtu siç mund dyshoni, nuk është se kam një përgjigje, më drejtoni gjithmonë pyetje shumë prekse. Voilà, exactement, shumë prekse. En fait, c'est une question albanaise, albano-albanaise. Është një pyetje tërësisht shqiptare. Il y a un projet de révision de la constitution albanaise. Ka një projekt të rieditimit të gjithë kushtetutës shqiptare. Le Premier ministre s'est exprimé à ce sujet publiquement, y compris au Parlement d'ailleurs. Zoti kryeministër është shprehur në mënyrë publike dhe në parlament në lidhje me këtë. Et il y a eu aussi une prise de position du président de la République qui nous a réunis, les ambassadeurs de l'Union européenne et du Royaume-Uni hier à Tirana. Ka dhe një pozicionim të presidentit të Republikës së Shqipërisë që ne na mblodhi të gjithë ambasadorëve të Bashkimit Evropian dhe të Mbretërisë së Bashkuar dje. Donc c'est aux Albanais eux-mêmes de traiter cette question. I përket shqiptarëve dhe vetëm atyre që të trajtojnë këtë çështje. Et il y a un calendrier qui a été fixé. Est-ce que ce calendrier est réaliste? Ça, l'avenir nous le dira. Mais s'il y a une volonté d'aller de l'avant et de réviser la Constitution, ce qui veut dire un accord entre le pouvoir en place et l'opposition, où qu'elle soit, c'est possible. Mais ça, c'est aux Albanais d'en décider et d'en décider seuls. Okay. Ka një kalendar I cili është vendosur dhe nëse do të respektohet apo jo kalendari, këtë do ta tregoj koha. Por do të duhet një bashkëpunim I pozitës dhe I opozitës në mënyrë që ne të marrim një rezultat. Voilà. Je propose que nous nous retrouvions à Korça si vous voulez. Et je voudrais rajouter une chose. J'ai encore deux questions. Mon Dieu. Pour vous. Aux autres. Listat e hapura dhe aleanca paszgjedhore, a është modeli I dur përfundimisht për shqiptarët, një model I tillë? A është I njohur dhe nga vendet të Bashkimit Evropian? Ne vous attendez pas à un commentaire de ma part sur le fond de la réforme, qui d'ailleurs peut évoluer. Encore une fois, c'est une question albanaise. Mos prisni një përgjigje nga mua mbi themelin e organizimit, sepse është edhe një herë them, është një çështje shqiptare. Et alors, quelle est votre troisième question en fait? Pyetja juaj e tretë. Pyetja ime është byroja kombëtare e hetimit apo pengohet nga politika shqiptare apo ka kanale të tjera të cilat nuk janë pro mbylljes të këtij institucioni kaq shumë të rëndësishëm për vendin tonë, siç është byroja kombëtare e hetimit? Je suis pas sûre d'avoir compris tout complètement là. Ouais. Le bureau national des jugements. Se nuk po e kupton. Byroja kombëtare e hetimit, duket nuk po zgjidhet ngjerçi I antarëve të kësaj byroje. Atëherë, e kalojmë. Pa një reformë të plotë në sistemin e drejtësisë, pa një reformë të plotë në sistemin zgjedhor, dyert e Bashkimit Evropian, të hapura, pak të hapura apo krejt të mbyllura? Alors, vous savez que vous avez lu les conclusions du Conseil de l'Union européenne du 25 mars, lorsque la décision a été prise à l'unanimité d'ouvrir les négociations d'adhésion pour l'Albanie et la Macédoine du Nord. Siç ju e dini, 25 mars janë hapur negociatat për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Donc il faut reprendre ce qui figure dans les conclusions et qui ne sont pas nouvelles, ce qui n'est pas nouveau d'ailleurs. Duhet të përqendrohemi atë që shkruhet në konkluzionet, dhe nuk është diçka e re. Donc le véritable objectif maintenant, c'est de progresser
pour que puisse s'ouvrir dès que possible, mais ça suppose que les réformes aussi se concrétisent, hein, pour avoir dès que possible la première conférence intergouvernementale. Objektivi kryesor, qëllimi kryesor është që të konkretizohet situata në mënyrë që të kemi një konferencën e parë ndërqeveritare. Mais il est faux de dire, comme on l'entend parfois, qu'il y a sans arrêt des conditions qui sont ajoutées pour l'Albanie. Është gabim të themi që pa pushim shtohen kushte për Shqipërinë. Voilà. On n'a pas de pocheton. Mais en fait, on rajoute des Non, des non, ça c'est vous qui le dites. conditions. Je vous renvoie aux conclusions du Conseil, aux conclusions du 25 mars, mais aussi aux précédentes. Non. Unë ju dërgoj që të lexoni konkluzionet e 25 marsit dhe konkluzionet e mëparshme. L'intérêt de l'Albanie, c'est maintenant de faire en sorte que la conférence intergouvernementale, la première, puisse se tenir assez vite. C'est d'ailleurs ce à quoi travaille l'ambassadeur Zef Mazi, qui a été désigné par le Premier ministre pour mener ces négociations. Interesi I Shqipërisë është që të mbahet sa më parë konferenca ndërqeveritare. Dhe për këtë është duke punuar ambasadori Zef Mazi I emëruar nga kryeministri. Voilà, je m'en tiendrai là. Je voudrais juste vous dire encore une chose, si vous le Do permettez, qëndroj këtu, do t'ju them dhe diçka tjetër nëse ju më lejoni. puisque vous me donnez cette occasion et je vous Sepse en ju ma remercie. jepni këtë mundësi dhe ju falenderoj. C'est que nous sommes venus aussi parce qu'il y a un très beau festival que vous connaissez très bien tous, qui s'appelle Invamula Korça, le MIC Festival. Kemi erdhur sepse është dhe festivali që ju mund ta njihni. Do jemi nesër. Nisëron là. Voilà, parce que les conditions font qu'il a fallu réduire, évidemment. C'est une décision que Madame Moula a prise avec Monsieur Philo et avec toute son équipe. Mais c'est très important qu'on puisse avoir quelque chose demain parce que c'est un festival magnifique. Okej, kushtet e bën të tillë. Ju pafshim, faleminderit. Encore.